E ftuar në një emision, Loredana Brati komentoi për herë të parë daljen e saj nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, duke ndarë ndjesitë e saj për situatat e fundit. Do të kisha pritur të shikoja klipin, të kaloja pak kohë me Jozin pas daljes nga shtëpia më e famshme, të kishim një moment për të diskutuar çfarë ndodhi, por kjo gjë nuk ndodhi, u shpreh ajo duke treguar se ende nuk e ka përpunuar plotësisht situatën. Loredana reagoi edhe ndaj veprimit të Jozit ndaj Gjestit duke u distancuar totalisht. Ishte një pamje shumë e fortë, jo e mirë për t'u parë. Distancohem komplet nga gjesti i Jozit ndaj Gjestit, nuk ishte i pranueshëm. Më vjen keq që ai arriti ta bëjë atë gjë. Megjithatë, ajo theksoi se nuk pendohet për rrugëtimin e saj. Nuk pendohem. Do ta bëja sërish të njëjtën rrugë. Kam mësuar shumë. Në fund Loredana shtoi se ka marrë një vendim në lidhje me Jozin, por nuk preferoi ta zbulojë publikisht. Nuk dua që ta agravoj situatën, deklaroi ajo. Shumë nga fansat mendojnë se ajo ka marrë një vendim për t'u ndarë nga Jozi, por se çfarë do të ndodhë na mbetet vetëm të presim në ditët në vazhdim. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.